Përshëndetje. Materiali që do prezentoj tani ka të bëj me regjistrimin e ekranit të kompjuterit tuaj. Unë kam shkarkuar, si që kam thënë dhe në videot e tjera, kam bërë disa sugjerime, por ky aplikacion këtu më duket më praktik dhe më i mirë. Mënyrën e instalimit do t'ua shpjegoj në një video tjetër, se do përpiqem të bije shkurt. Në momentin që neve pasi e kemi instaluar dhe klikojmë këtu me double click për të hapur, do të na shfaqet kjo dritare dialogut. Dhe para se të fillojmë regjistrimin, kemi këtë seksionin këtu që nëse ne dëshirojmë që në pjesën e videos tonë të jetë filmuar një pjesë e ekranit, nëse ne përcaktojmë për masat e ekranit këtu, ja, që shikoni, customize size, nëse duam të filmojmë gjithë full screen, pra gjithë ekranin, dhe nëse duam të filmojmë pjesën e përreth mouse-it. Këtu përcaktohen madhësitë, sigurisht do bëni disa prova përpara. Këto të dyja kanë të bëjnë përfilimin e lojrave dhe nëse ne duam ta vendosim në televizor. Në momentin e parë që instalojmë, neve do shikojmë mikrofonin, a e kemi aktiv. Dhe për ta parë, mjafton të klikojmë tek mikrofoni dhe këtu përcaktojmë në këtë seksion, këtu përcaktojmë do zgjidhim mikrofonin që ka vetë kompjuteri. Nëse ka ndonjë problem, ja këtu do ngrim zërin, pra sa shumë e merr audion, un po e çoj 100%. Setting këtu në këtë seksion dhe do zgjidhim mikrofonin. Pastaj, ok. Në webkamerën, nëse dëshironi që në videon tuaj të ketë edhe webkamera, mjafton të klikoni Add web camera overlay the video. Në qovë se doni të duket që gjeta e mouse-it, ja të ke kemi show mouse cursor. Kjo ikona këtu shërben për të bërë pause videon gjatë nëse ne duam të bëjmë në ndalim. Ok, nëse ne duam të bëjmë fotografi ekranit, mjafton të klikojmë të capture image. Në qovë se unë dua të zgjedh një hapësirë around the mouse, përreth mouse-it, klikoj njërë nga këto. Por, gjatë kohës që jam duke regjistruar, sepse unë tani jam duke regjistruar, duhet të mbyllet për regjistrimi dhe të vazhdoj pjesë tjetër. Unë nuk do të ndërpres, shtu që të vazhdoj. Për të bërë regjistrimin për shumë të PowerPoint-ave që kemi ne, apo të programeve të matematikës, apo të kimisë, po bëjmë një provë. Hapim PowerPoint-in, pasi hapim PowerPoint-in, bëjmë, selektojmë ekranin dhe fillojmë dhe shpjegojmë. Tani duhet të shpjegoj diçka. Heq, shkojmë përsëri te bandika. Shikojmë të seksionin këtu, ku thotë CTRL dhe Shift. Në fakt, juve kur instaloni për herë të parë keni thotë 12. Unë kam vendosur tastin CTRL se e kam më mbar për të bërë record dhe stop recording. Pra pa e nxjerr këtë në ekran për të bërë një regjistrim sa më profesional. Ndërsa për të bërë pause, unë kam vendosur tastin Shift. Sepse, ja, dua ta ndaloj regjistrimin, shtyp tastin Shift dhe regjistrimi ndalohet pa u mbyllur aplikacioni. Pak a shumë këto ishin, pasi kemi mbaruar regjistrimin, e klikojmë këtu dhe në këtë seksionin këtu është folderi ku na shfaqet outputi, çfarë do të outputi regjistrimet që neve kemi. Këtu gjejmë të gjitha regjistrimet që neve bëjmë të ekranit tonë. Njëri nga ato që kemi aktualisht është këtu, por është në proces regjistrimi, kështu që këto ka që thjesht është ky aplikacion, mjafton të keni në rregull zërin, kamerën nëse dëshironi, dhe të dini dhe përcaktoni për masat e ekranit. Tu ka dhe element të tjerë, si për shembull, nëse duam shënjuesit, ato shfaqen kur neve bëjmë pra shënjuesit në ekran na shfaqen kur neve bëjmë selecting, kur zgjedhim këto select recording area. Po, sigurisht duke e praktikuar, do mësoni edhe shumë gjëra. Faleminderit për vëmendjen tuaj dhe më shkruani nëse dëshironi të keni akoma video nga unë.